همین لای مرمی فوق نیست تاش کنم بطور چه ویدیو فیل چطور جمع شینه که شینه که دومنه کام کیت لامه کم چیل پاک دیتوال موهای روز دو ماسه بسام نه ما دیسا کم چیل جامعه موهای روز بسکر کسو کوکو ها افتر پا تاش الاب ساو افتر دیم تیپا نایس اینه که شینه دیم چطور اینا چاکینا دیم چاکینا سانه نری نیست تاش کنم چمون تو انبوکسینگ اینا تا اکنا بو ویدیو انبوکسینگ پونه پا تاش هفش میو کالزو دیم اکنا پو مونیتور نری نمتون اوتس نبیفام Niste katër inch, niqën e katër atë katër herz dhe jam për nuk përdu mi akazu bashkën për motat monitorë është të djam kejtë e këmë që mund të dhume ndë më thosh të pizal të nejtë përshkak se djam qajna të borë, qajna të borë nja jena të borë djam me që të sanin që të nëjse kjo është e gjohë ma më nepi a bajta nëjse tavurinit për më tjetë pak që të të fjellës pak djam pak më nem për nëjse në më okej dhume tavolinën do të mendu dhe jam edhe ato, po kështë që djem, kjo është një lejme më shkut, nësë i bëqe djem, ta është në boxing, nëse i bojna mi 20 ose 30 lojka qitë video sër, dhe më thore, qesim sër, dhe më thore në boxing, e monitorit 3, dhe më kejtë sen e të kemë kejtë dhe tojët dhe i rinë pike në fundi, kështë djem, më në me shku me bo, ta është like qitë video sot mëni, kështë dhe bani lojka sot mëni, shku një koment, qaj kini mini menu për këtë mëne, kështë djem bani shirëz, upsej komentit së për fulli, o ma shumë për shkak se kam punkt që ta është full, kështë djem bani shirëz, upsej komentit, që në vide tjera, tuk tuk!